Shqipe, se e mbulove ftyrën? Qa me thënë, për qa me komentu, unë zdi qa të komentoj për këtë lloj robi. Po, le të komentojmë pak bashkë faktin, që çfarë është ajo gjë që ti di për Blerandon, dhe nuk po ja përdor, po e ruan. Po, jo ne. Dhe është nga jashtë, po besoj. Po, dhe një gjë që unë e zbulin nga jashtë, besoj se duhet ri jashtë. Nuk është por, se... Por një gjë që ti... Shqipe, një gjë që ti e din nga jashtë, por e përdor në lojë dhe e thua, mbase është më mirë që edhe ta thuash, ndryshe nuk e thua fare. Atëherë, në momentin që unë e kam thënë, unë jam tërhequr. Do me thënë, qofse unë i kam thënë dhe banorëve të tjerë, për shembull Adri dhe Ilirianës, mos e sulmoni ose jeni të paktën pak më të butë, jam tërhequr. Dhe kam thënë. Ja diti nga jashtë këtë gjë Blerandos. Pak rëndësi ka Jonida, tani i bie të themu gjërat nga jashtë, i fus këtu brenda në lojë, nuk e bëj. Shqipe, ka shumë rëndësi, sepse çdo gjë që ju përmendni aty... A jenë me të si qesh? Shqipe, pasaj do të pyesi Blerando. Shqipe, më dëgjo pak. Duhet të dish dhe të dini që është me shumë rëndësi. Për derisa ne ju pyesim, ne nuk ju pyesim për diçka që është pa rëndësi. Pasi është një publik i tërë që ju ndjek. Ne jemi thjesht transmetues ndonjëherë të atyre që publiku dëshiron të di. Kështu që nëse ju nuk ju intereson as për publikun, atyre çfarë të themi? Jo, më intereson për publikun, por është një gjë e këtij edhe kaq. Po pse ti e ke sjell brenda? Atë pse e ke përmendur? Po nuk është se e kam përmendur. Unë nuk është se e kam thënë. Shipe. Ti ke thënë që di diçka për të, dhe më pas ai po e shfrytëzon që unë brenda Jonida për të thënë se për këtë arsye kaq.